Gjykata administrative ka përfunduar shqyrtimin gjyqësor për padinë Rovina Gashit ndaj prokurores Arta Marku, duke caktuar si datë për shpalljen e vendimit 8 mars 2018. Sipas gjykatës, vendimi do të zbardhet në një seancë publike, ndërsa palët sot kanë prezantuar pretendimet e tyre përfundimtare. Avokati i Gashit Çlirim Gjata u shpreh se prokuroria vazhdon të mos sjellë asnjë provë se pse ka shkarkuar si drejtuese e dekriminalizimit klienten e tij. Akti i lirimit nga detyra nuk është bërë, nuk thuhet aty u lirua nga detyra sepse emrimi i saj ka qenë i paligjshëm. Mbi fjala, mund të ishte një shkak, hajde ta diskutojmë. Ai del tani në fund. Akti ka dalë për tjetër gjë. Gjykata duhet shoh aktin. Ky akt i lirimit aty pse ka dalë? Neni 32. A mund të bëhet mi këtë nërdhash mbi bazën këtij neni? Sepse 32-ja duhet bësh strukturën një herë, pastaj ta lirosh nga detyra. Struktura ka qenë fuqi struktura të këtij klasës. Edhe struktura e re që doli mas një muaj është copy-paste e parë atëherë, për çfarë? Të gjitha këto janë, ju si thash, është mjerim profesional. Ndërkohë përfaqësuese e prokurorisë Pranvera Gruda u shpreh se padia Rovena Gashit duhet të rrëzohet pasi ajo është shkarkuar për shkelje etike si drejtuese dhe prokurore dhe vazhdon të jetë ende në detyrë. Po ashtu, Gruda ushtoi se vetë Gashi statusin e prokurorës në prokurorinë e përgjithshme e ka fituar në shkelje ligjore, duke mos plotësuar kushtin e viteve dhe eksperiencës.